Universitetet rinisën misionin e tyre për edukimin e studentve. Institucionet e arsimit të lartë pritën të rinë në ditën e parë, ku më shumë se orë mësimi, u zhvilluaj një program prezantimi dhe ndarje grupesh, kryesisht për vitin e parë. Teksa nisi viti ri akademik me rreth 20.000 student që ulen për herë të parë në auditore, po sot, në këtë të hënë, mbyllet edhe raundi dytë i regjistrimeve në universitete. Me përthimin interpretim, viti parë. Erdi dekani, ishin gjitha pedagogët e departamentit, u prezentuan, a thonë se si do zhvilluhet mësimi, edhe ishte një mirësorë dhe shumë e ngrohtë. Emocionuese, sepse gjithë shënë ndryshon, nga gjimnazi në universitet. Ministri Arsimit, Ogerta Manastirli, u ndal në Universitetin Politeknik të Tiranës për të uruar nisjen e vitit të ri akademik. Po na trajtoni se jemi krahas në vendin tonë. Jeftë dorëheshit. Ja, një sekondë do flasim bash. Studentët janë në universitet. Por fjala e saj u vështirësua teksa u përball me një aksion simbolik të lëvizjes për universitetin që theksonte rënien e numrit të studentëve. Programet e studimit rivlerësohen vit pas viti, hapen programe të reja, mund të mbyllen disa programe ekzistuese me fokus gjithmonë të kemi programe studimi, të cilat kanë të bëjnë pikërisht me kërkesat e tregut, por edhe me nevojat sigurisht të shoqërisë. Kimia farmaceutike për shembull apo fizika dhe inxhinieria kompjuterike kanë pasur një interes shumë të lartë prej studentëve dhe ne jemi vërtet të shpresë plot që këto degë jo vetëm do rrjetësohet, fal rritjes pagave të mësuesve, tashmë edhe interesi i të rinjve maturantëve do të jetë më i madh te degët e mësuesit. Mirë po jo të gjithë studentët ndoqën ditën e parë të mësimit në fakultete. Një grup prej tyre organizuan protest para ekonomikut, ku kërkonin bojkot dhe qëndrim larg dhunës. Studentët ndjen të kërcënuar, pedagogët gjithashtu dhe është e papranueshme që të lejohet dhuna dhe nuk është marrë asnjë mas disiplinore. Masa e studentëve që filluan rregullisht universitetin shfaqin mosbesim te organizimet të tilla. Bojkotuat mësimin? Jo, nuk e dija fare që ishte protest. Edhe në qoftë se ne protestojmë, nuk është se do merret përpas, siç është marrë asnjëherë përpas protesta. Edhe më mirë zgjedhim të distancohemi. Si dita e parë, nuk është se e kemi marrë me shumë stres, sepse e kemi kaluar një vit dhe jemi ambientuar si me shkollën, me pedagogët, edhe me oraret. Kështu që uroj suksese për gjithë studentët.